Pas zgjedhjeve në kshilin e komunët, si kshilin e komunës të cilët ishin më herat, si janë punët tani në komunë, e keni më let, apo ende keni presionën nga institucionët qëndrara? Uh, sigurisht që uh, brenda kshilit komunal tash uh, janë uh, relacionet pak më të relaksuare, jemi më komot të themi, uh, sa i përket pushtetit lokal, po është e njëta, që asendo është apak edhe presionje edhe më është shtuar dhe është më jashtë për shkaku i debaklit që pasoi vëdej në Keni ndër më shumë presion apo? Po sigurisht në pas zgjedhjeve komunale edhe një herë na u largu mundësia për menaxhim me buxhetin dhe llogarinë e komunës dhe komunet e Tovës nuk ka limit për funksionim normal, pra nga java e kaluar, a, gjitha, do thonë pagesat shkojnë përmes vendimeve të përmbaruesve, të cilat është një listë e gjatë mbi 200 mbi 400 përmbarues dhe në këto rrethana ne vështirëson funksionimin normal në drejtim të pagesës shpenzimeve të përditshme. Pra në këto rrethana ne mund të bëjmë vetëm pagesën e pagave të të punësuar me me vendim dhe pjesa tjetër pra është e pamundur sepse gjithatë hyrat në komunë shkojnë për pagesën e borgjit të cilin e kemi trashguar.